delegitimon në opozitën, nuk është kjo një ndihmë për Edi Ramën në momentin që opozita qahet në këtë formë? Atëherë, aktualisht nuk juve në rast se do të mendonim aktualisht në Shqipëri nuk ka opozit. Në Shqipëri kemi një pozit e cila është ndarë dhe luan. Në Shqipëri kemi vetëm një parti që 36 vjet është Partia e Punës, vazhdon të jetë në pushtet. Dhe Partia e Punës është ndarë në dy grupe. Është ndarë në Partinë Socialiste dhe në Partinë Demokratike. Por vazhdon Partia e Punës të jetë në pushtet. Dhe këta kanë ndarë rolet. Dhe bëjnë teatr. Si në teatr. Pikërisht, një herë njëri bën pozitën, një herë tjetri bën opozitën. Dhe juve konsideroni që kjo s'ka qenë në opozit. Në Shqipëri kemi pasur një herë opozit. Në Shqipëri kemi pasur pozit në pushtet dhe pozit jo në pushtet. Opozit në Shqipëri nuk ka pasur. Dhe nuk vazhdon të mos ketë. Opozita e vetme është kjo që po ndodh. Prandaj dhe këtë opozit ta bëjmë masive, se kjo është opozita. Në momentin që populli arrin të rrëzojë qeverinë me protesta të tilla, pra jo të dhunshme, sepse duhet të tregojmë edhe një gjë që nuk i përkasim atij sistemi. Jemi këta të rinë që kanë dalë janë më të civilizuar se neve, more. Dakor? Ne gjë e parë që të themi hajde të vrasim, hajde të presim, hajde të thyejmë. Jo, këta po bëjnë një protestë civile. PS-ja dhe PD-ja nuk kanë bërë protesta civile. PS-ja dhe PD-ja protestat i kanë bërë të dhunshme. Dhe i kanë bërë të dhunshme me qëllim. Jo se nuk kanë mundur të bëjnë protestë civile, por i kanë bërë me qëllim, sepse ti kur bën protestë të dhunshme, atëherë ti ndikon psikologjikisht te njerëzit. Dhe njerëzit janë të forcuar dhe thonë, mirë e bëm që e thyem, mirë ta thyem. Po në moment që ti shkon me këtë, atëherë ti vazhdon të mbash sistemin në pushtet. Vazhdon të mbash të njëjtat lidhje okulte ekonomike që kanë kjo opozita që ju thoni me pozitën, që për mua janë një, është Partia e Punës në pushtet, vazhdon të jetë Partia e Punës në pushtet. E qartë. Për këtë arsye, shihni, këta atje po protestojnë, policia po rripo bën se hir. Pra nuk është me skafandra. Jo, Këtu policia s'ka dalë me skafandra. Pse s'ka dalë me skafandra? E para do thotë që policia nuk ka informacione që protesta do të jetë e dhunshme. Kurse kur policia del me skafandra, domethënë që ka pas informacion që policia do të jetë e dhunshme. Dhe që kur e shef me skafandër, të sugjestionon. Kurse kur e shef nuk të sugjestionon. Prandaj po tregon një brez të ri që proteston ndryshe. Për një Shqipëri ndryshe që... Absolutisht, për një Shqipëri të civilizuar. Se deri tash kemi një Shqipëri të marrë peng. Dhe po duam ta nxjerrim Shqipërinë nga pengmarrja. Prandaj këta që kanë dalë atje të protestojnë duhen mbështetur. Dhe le ta vendosin ata. Janë brez i ri. Ne kishim në dorë nuk bëm dot gjë. E patëm 30 vjet në dorë për të bërë dhe nuk e bëm dot ndryshimin. Po vajtëm pas njërit e pas e vajtëm si puna atij që vetë pas topeve të Dashit. Edhe neve vajtëm pas topeve të Dashit dhe Dashi në këtë moment një herë ishte quaj Nano, një herë Berisha, një herë Meta, një herë Rama, se ndoshta i binin topet të Dashit dhe ne përfitonim në gjë. Pra ne u gënjyem nga topet të Dashit. Kurse këta nuk po gënjen nga topet të Dashit, ta duan Dashin ta presin. Dhe të bëjnë dasëm, se ti nuk mund të bësh dasëm pa e prerë Dashin. Nuk mundon dasëm me tope, dasëm do të bësh me Dashin. Prandaj duhet i përkrajmë ta që ta presin Dashin dhe pastaj le ta vendosin vetë. Në rast se këta duan që 30 vjetët e tjera të jetës së tyre të vazhdojnë skllavërisin neve, atëherë është problemi tyre, nuk është problemi jon. Por ama ne duhet i përkrajmë këta që në këtë protestë që kanë. Vendimarrja pastaj është e tyre, nuk është e jona. Prandaj them kundër protagonizmit, nuk mund të bëjmë ne protagonizëm. Ne kemi mbaruar kohën e protagonizmit. Nuk na takon neve. Në rast se këta duan të bëjnë nesër çfarë do lloj qeverie, në rast se do na marrin një mendje, do japim një mendje për më mirë. Por nuk mund t'ju marrim këtyre vendin, nuk mund t'ja marrim këtyre jetën. Është jeta e tyre, nuk është me jona. Është koha e tyre. Absolutisht. T'ju lëm kohën e tyre. Vendimarrja është e tyre. Dikur edhe këta do dalin jetë. Le t'ja lëm këtë vendimarrje atyre. Këta kishin guximin që ne s'e kemi. Dritan, të falenderoj shumë. Ju faleminderit edhe ju. Në këtë pjesë të emisionit është bashkuar me mua Vudi Gjymshiti, koleg gazetar. Vudi, kënaqësi që të kam. Përshëndetje, faleminderit që më keni ftuar. Në pjesën e parë fokusi do të mbetet tek zgjedhjet në Kosovë në datë 7, e gjithë Kosova do të jetë në zgjedhje. Vudi, si po e shikon situatën? Situata është shumë e qartë, domethënë që kemi një strukturë politike që në 6 vjeçarin e fundit që ka qeverisë me Republikën e Kosovës, është përpjek me ba reforma në drejtësi, është pengu,
është përpjek me bë reforma për ta luftu krimin organizuar dhe korrupsionin, është pengu, është përpjek dhe përkundër që është pengu jo vetëm nga opozita, por edhe nga faktori ndërkombëtar, suksesshëm e ka shpartalluar instalimin sistematik 20 vjeçar të kthetrave të Serbisë në Kosovë. Kjo është ajo strukturë politike që po vazhdon me garu për vendin e parë të privilegjit të besueshmërisë së qytetarëve të Republikës Kosovës për me majtë çelësin e shtëpisë. Pjesa tjetër e partive politike të përbashkëta opozitare që kanë qenë për 20 vjet në pushtet e që po garojnë duke qenë arsyeja kryesore pse vendi po shkon për të tretën herë në zgjedhje parlamentare mrena 16 muajve, janë ato parti politike që në rand të parë kanë shkaktuar këtë zgjedhje, në rand të dytë kur kanë qenë në pushtet për 20 vjet rresht gjatë mandatit të tyre rotativ, janë vra komandantët e luftës çlirimtare, janë vra politikanë aktivist, janë vra gazetar. Sepse ata të vrarët, që sot mund t'i quajmë heroj, e kanë kundërshtuar një grupacion banditesk e mafioz, që me të drejtë janë quajtur edhe shpesh edhe nga gazetat ndërkombëtare, si është Guardian, New York Times e të tjera, si që kanë quajtur edhe emëruar edhe çdo raport ndërkombëtar i komunitetit të inteligjencës, duke përfshirë raportin e NATO-s. Ata përveç që e kanë pleçkitur Kosovën në mënyrë sistematike, ata ja kanë vrarë bijtë më të mirë të këtij vendit, ata njëkohësisht e kanë mbështetur riinstalimin e kthetrave të Serbisë në Kosovë, edhe pse ishte kjo Serbi e cila po bënte gjenocid ndaj civilëve shqiptar në luftën e vitit 98-99 dhe një operacion gjenocidal më pak i përgjakur që kishte nisur që nga koha e ardhjes së Miloševićit në pushtet në krye të Jugosllavisë në fund të viteve 80-ta, por që represioni dhe fuqia shtypse ndaj etnisë shqiptare që jetonte në Jugosllavinë atëhershme nuk ishte më e pakët edhe atëherë kur ishte Titoja në pushtet. Cilat Ordro. Jo, cilat mendon se janë momentet kryesore të kësaj fushate, të këtyre zgjedhjeve? Më të rëndësishme që mendon se kanë bërë diferencën për rezultatin që do vinë në datë 7. Dëgjoj, në shkurt të vitit 2021, shqiptarët e Kosovës ju thanë partive opozitare, ju pam për 20 vjet çka bot, edhe nuk ju besojnë më. Edhe ja dhanë 51% besueshmërinë zotit Kurti. Në zgjedhjet e shkurtit të vitit 2025, shqiptarët ju thanë opozitës, po e ndryshojnë pak menimin, po e japim një mundësi me reflektu. Një lloj motive. Ke parasysh sikur për ata që kanë kafshë shtëpiake, kur ja jep një kokër ëmbëlsire qenit ose macës, ata gëzohen. E kjo ka qenë figurativisht edhe ajo pak përqindje e dhuruar nga populli i Kosovës ndaj opozitës në zgjedhjet e shkurtë të vitit 2025, duke shpresuar se do të reflektojnë. Po shkurt 2025 deri në nëntor 2025, populli i Kosovës e pa që këtyne ju japsh ka ty japsh, krejt mendsinë e kanë me u kthy në pushtet për me vazhdu me bë plaçkën, me plaçkit shtetin, me parandalu konsolidimin e shtetit, edhe me vazhdu me mbështet vazhdimin e instalimit të kthetrave të Serbisë në Kosovë. Prandaj,
Jo rastësisht populli i Kosovës më 28 dhjetor 2025 ju thanë këtyne, jo, ne nuk ju besojmë juve më. Edhe shkoi prap besueshmëria ndaj Zotit Kurti mbi 51% në zgjedhjet dhjetore të vitit kaluar. Dhe këto bandat pleçkice, sikur të mos mjaftoheshin, sikur nuk e kuptojnë gjuhën shqipe, u manovruan e përpiluan e bën çmos për me I përdor të gjitha mekanizmat demokratik të institucioneve të Republikës Kosovës për ta quar vendin prap në zgjedhje. Pra, këta I ranë shkelëm qytetarëve, 51% të qytetarëve të cilët e kishin treguar vullnetin e tyre politik me 28 dhjetor, dhe ju thanë ne po e hedhim këtë në kosht të plerave sepse ju nuk na votuat neve. Këta po duan të bëjnë një lloj sistemi qeverisë të stilit të Moskës, stilit Putinit, stilit të Ahmadinejadëve të Teheranit, dhe të stilit të Vučićëve të Beogradit. Edhe mirë po, unë besoj që populli I Kosovës prap do t'ju atregoj këtyre vendin se ku e kanë. Edhe më 7 qershor. Po ka një dallim kësaj radhe me 28 dhjetorin. Vjosa Osmani ka kaluar dhe është bashkuar, është rikthyer në fakt me LDK-n. Sa mendon gjatë këtyre ditëve, sa mendon se kjo lëvizje do të prodhoj një rezultat I cili mund të përkthehet nesër në një mundësi për një krizë tjetër në Kosovë? Partitë politike opozitare janë partitë e krizave. Këta, domethënë, duan të shkaktojnë krizë në Kosovë sa herët që ka një entitet të organizuar politik e jo politik për ta sfiduar instalimin e Serbisë në Kosovë, për ta sfiduar krimin organizuar dhe korrupsionin dhe për ta sfiduar mafian vrastare të tyre, pjesë të cilit ata janë. Prandaj unë nuk do të habitem as pak nëse këta do të vazhdojnë të njëjtën rrugë, sepse këta nëse nuk do të vazhdonin të njëjtën rrugë, do të ishte vërtet me u habit. Domethënë, këta nuk janë më ata të cilët na kanë treguar se janë. Por kalimi I zonjës Osmani në LDK ka shkaktuar